në fshatin Gërmaj të Kavajës, ndodhë një rezervuar me një sipërfaqe afërsisht prej 2 hektaresh, i cili është privatizuar nga një banor i fshatit, fermeri Fiqeret Sani, i cili e kishe këtë rezervuar në tokët e veta të sekuestruar më par nga regjimi komunist. Në të, para disa viteve, ai ka pas kultivuar lloje të ndryshme peshish, por tashmë peshku është zhdukur në këtë liqen. Kjo për arsye se pronari nuk ka lek për të bler asatin e peshkut për mbrashtrim të mëtejshëm. Edhe pse ka shpenzuar shumë të konsiderueshme në lek, afërsisht 74 milion të vjetra, për të thelluar liqenin dhe fuqizuar digën dhe për të aplikuar më pas për përfitimin e financimeve shtetërore në akuakulturë. Vitin e kaluar ai është bërë me dije se ka fituar, por se nuk kishin fonde të mjaftueshme për t'ia dhënë. Ndërsa këtë vit pas aplikimit që ka bërë, aty nuk është dhënë përsëri asgjë sendi. E tërë sipërfaqja e liqenit, me thellësi afërsisht 8 metra, është pa peshk. Përveç dëmit ekonomik që ka pësuar në investimin e bërë në dikën e rezervuarit, fermeri ndihet edhe i fyer. S'kam lekë të humbas, kam investu para gjitha këtu, nuk kam lekë kam met. Në që dhe në lafje ka këto, të buqësis, ministri e buqësis i kishë këto, për mi mund për se vëshënime, këto, kam 2 vjetë i aplikuj, këto vitë në parë më thonë dhe të japim, ke fitu, po nuk kemi fonde, aplikuo pra përshëmjet, po këtë punë ka nuk kemi fonde, kështu që i deri të shi, as i lojë shprese. Për sa lek t'ishe përtuar? Po ishe përtuar, këto japin 8-10-15% vlerës i ke investu. Edhe si bi, unë kam investu këtu 4 milion lek vjetra, edhe mund me përqinjët të tëne, sa i bi, nuk e di, po. E kështu që i dhej të shi, liqenë në është bësh. Fermeri Cani thotë se në vite ka pas mbledhë shumë të konsiderueshme për e disa ton peshish, një rezervë ekonomike për ushqimin e popullsisë në zonë me pesh të freskët, por ky burim është nënvlerësuar tashmë nga qeveria. Si përfaqja e liqenit është mbi 2 hektarë. Është mbi 2 hektarë. Letrat i kanë gjithë atje, i kanë çuar ti ke UZBRY, ke Ministri i Buqësisë, deri tashi asnjë si lloj përgjigje. Nuk. Si ndihesh ti? Shumë e ofenduar, as i sent, nuk arrit më japin asgjë, as i lloj shpresë fare. Tashmë gjithë sipërfaqja e liqenit shërben vetëm për të gjujtë rrosat e egra, por dhe kjo është e pamundur për shkak të moratoriumit, dhe kjo sipërfaqe hyjore mbetet një zonë shterp ekonomike.